Se laci i shalës së Bajgorës nga së do të njihet jo vetëm për bukuri natyrore, por edhe për hidrocentralin i cili do të mundësoj furnizim me energji elektrike. Njëri nga investitorët e hidrocentralit Albaniku 3, nga Ninuhiu, tha se ky projekt është investim nga diaspora. Sot përërojmë një hidrocentral që u bashkë financua nga një piesë e diasporës, një projekt me 4.3 megawatt. Me kalimin e kohës kemi dhe 2 projekte tjera, do jenë 12 megawatt në tërsi. Albaniku 3, që sot po e përërojmë, është instaluar, është i reguluar, kemi shtrinjë dhe rjetin 8.000 km, si që shëqon një mbrapa, lidhemi në gigantin kryesor që dikur mbure i tërë Kosova në trepqen tonë. Ky projekt është gigant, tha krye parlamentari Kadri Veseli, u bëri thirrje diasporës që të investojë në vendin e tyre. Ky investim ka efektin ekonomik, i cili do të ndikon drejt për drejt zvoglimin e importit të energjisë elektrike, dhe njëtën ku do të ngrit produktin vendor, si që është energjia alternativa, energjia ripërtrishme me cilën e ka arritur këta investitorë, në mënyrë të mençme, në mënyrë të jashtëzakonshme edhe në mënyrë të suksesshme, po arrijmë sot që bashkërisht ne të kemi mundësi së bashku me ta, ta bëjmë përurimin edhe fillimin e këtij giganti ekonomik. Edhe ministri i diasporës Valon Murati, duke falendëruar diasporën që në çdo kohë e ka ndihmuar vendin, ftoi që të vazhdojnë të investojnë në vendin ton. Shqevia e parë e frontit janë investitorët ton, njerëzit ton nga diaspora. Ne nuk mund të presim që në Kosovë do të na vinë super firma të mëdha, nëse ne nuk e hapim derën së pari për njerëzit tanë të suksesshëm në diasporë. Ne do të hapim atyre derën, të vinë ata të investojnë Kosovë, kështu si që kanë ardhë, me gjitha vështërsi që i kanë pas. Investimin e tre bashkat dëtarve përgëzuan edhe ambasadori Austrisë dhe kryetari Odës Ekonomike të Kosovës. Ndërtimi këti hidrocentralis gjati 2 vjetë.